Hajde zemër, ti e di 2 minuta, unë kam idenë çfarë dua, një fustan pak të gjerë, të lezeshme, 2 minuta punë kemi. Mbarojmë shumë shpejt. Shumë shpejt, e di. Një mrekulli. Me të vërtet? Bukur, më shkon? Mrekulli e shpirt, shumë i bukur. Po unë e bukur jam fustani, të. Më shi përsta që përson të apo? Ke mendon se ka më të bukur? Po shof njërë, nësa erdhëm. Zemër, si duken? O të vdesë, thumë, jemë në të vëzme, jemë më e bukur, nuk ka ku vete më këtë mbaj, hajtë ikim tani. Ka shpet? O, sa bukur që je yllë. Êshtë i bardhë, është i ngushtë. Po, më dojshë ta për njerë tjetër, në? Shofë më për janë. E do të kuqë, më. Gjeta. Po, sa mirë që gjete, kombinon me të zezën time në balë. Ti nuk e entuziast si fillim. Jo, për kokën të ndë jo, më pëlqesh. Ne kemi kokë fundja. Nuk e ka thënë kod Bonaparti. Një më për para bëhet një gati një ushtri për luftë, se sa një grua për balë. Et celui qui lui jettera
Uri gjallë, Aurela mos së vdisma, se nuk e përballuam dot. Me di, kur teatri, muzika dhe valzimi arin të emocionojnë pa thënë asnjë fjalë, atëherë arti mendoj që e ka kryer misionin e ti. Aurela është gjallë, me di, Aurela është gjallë, mos qajt, lutem. Unë mendoj se arti në përgjithësi dhe skena në veçanti janë thjesht emocion, po s'përsol emocion, ngarko mushkat edhe ikë. Aurela, Mirja, dhe gjo, e kishe shumë të bukur këtë momentin, se mbyllje sytë, ikje, majtas, djatas, dhe momentet se aktuara hapje, syrim se duhet orientohesh e se mundet edhe ti bje gabimisht karigës. Si e menaxhove këtë situatë? Alketa që punë përë, uroj mos ta kenë për në re. Jo, ishe shumë e bukur, perfekte, valzime një të vdekur, se si ishte kjo ndjesia, nuk e di. Nuk e di. Në fakt nuk është aq e thjeshtë, Albi mund të ndihmoj me këtë, po që nuk është aq e thjeshtë të bësh as të vdekurën dhe as të vallëzosh si e vdekur. O, të gjallin e luajnë të tërmat, të vdekurin kush e luan. Kjo ishte si tango e Arom Gruaje, të tërë e kërcejnë me sy hapur, po merita është e ati të verbrit, pse u do të verbrit, se në fakt ishte në rol edhe ai. Që e kërceu me sy mbyllur dhe orientua vetëm nga nuhatja. Robert, pse u hutove kështu, Robert? Jo, unë hutova se po mendoja, ju po flisit për dansin, për kërcimin, e thash, ku ishte kërcimi këtu, në fakt? S'kishte fare kërcim, por, qa du të them tani? Kjo është një tentativ për dance theater, pra përndaj s'ka kërcim, përndaj do bëni mirë ju të digjoni që të mbaroj unë, edhe pastaj do bëni mirë, do mësoni diçka. Ama vetëm sot mos u nevrikos, Robert. Jo, jam shumë në rregull. Lutem shumë, Robert, sot mos u nevrikos. Shiko, tu është një performancë, është një performancë. Është një performancë që me diu ti shkon për 7, sepse çfarë është dance theater është një mix i dansit me tekstin, me aktrimin, me skenën, me shumë gjëra dhe në fakt që thash unë që këta skërcyen nuk është një gjë e madhe, është një realitet. Po kjo ishte dance theater tentativ, se nuk është shumë dance theatri. Edhe nga ana tjetër edhe Aurela nuk kam asgjë për të thënë sepse ishte një personazh i cili luajti atë rolin e vet aty shumë bukur, u soll shumë bukur në skenë, u ngjall bukur. Se mua më pëlqen Aurela e gjallë fakt. O Berti, të falenderoj shumë, po na lër të gëzohemi, të argëtohemi. Po sigurisht, apo e ke na lër. Po pse unë nuk e dim edhe ku na pikon çatia? Jo, shumë mirë jeni, shiko. Jo, me di, shumë bukur. Unë them që Albi ka pas idenë e mirë dhe dasha mirë se që t'ju vë juve, si do në veçanti, ty të jesh pak në profilin tënë. Edhe besoj që është qëllimi kë. Me di. Edhe je mirë. Me di. Nuk ka problem. Shiko, të falenderoj shumë. Me di. Më falë, zemër, po Albi ka bërë një kontratë shpirtërore me mua. Më ka thënë, me di, nuk do vishti të këmua, do vi unë të ty. Me di. Do në sekret e ko. Po, është leksioni i profesorit mëngjur. Dhe e thënë se jemi më shumë në një etyd se në një kërcim, dhe ka nevoj më shumë për fuqinë e interpretimit, me di ti ishe një mrekulli aty, sepse ti e në fushën tënde, dhe emocioni mua me erdi dhe rikëtë. Ki numër, për këtë kishte nevoj, nuk kishte nevoj për kërcim. Dhe ta mam, Albi ka ardhur këty, në fakt. Bravo, Albi. Unë, fatikish, në këtë ras, ka marrë të këtë dy, po... Ndërsa unë nuk mendova që Aurela nuk ishte në rol, sepse të luash, të vdek... Ua, ta fjalet mërshme, nuk e them dot. Po gjithsesi. Unë zakonisht në prova thoja e vdekur, asa fjalet mërshme. Të ngordur, themo. Të fjetur. Të fjetur, po. Dhe të mundohesh ta manaxhosh trupin kur dikush e merr dhe edh lart e poshtë, nuk është kaq e thjeshtë. Por pra këtë do i thoj edhe unë Berti që ore, provo të ngordhësh një herë dhe pastaj hajde kërceti dhe flasim botrat e tej bashkë. Po. Po pra po. Kam ngordh disa herë. Vetëm të lutem mund ta trajtosh pak si bukuroshja e fjetur që po priste princin që t'i vinte si në prralla. Se është ndrimtare Aurela dhe se ka gjetur akoma. Ajo është ndrimtare, është meditative Alketa. Jemi në kërkim apo jo? Jo, nuk jemi në kërkim. Jemi në pritje. Jemi në pritje, mund vinte princi më zgjonte. Po na e përshkruaj pak se si ka karakteristikat ky princ yt, se kush e di sa njerëz kanë në kurreshtje të madhe të dëgjojnë. A do vinte por ana kali. Tani,
Me që mu dhe rasti, po bëte një falenderim. Me që se kam rastin, tani nuk vin më me kuaj. Nuk vin më me kuaj. Vin me një bilet avioni, kështu që... Princi, pra, tani vjen me bilet avioni. Po, kështu që me këtë rast falenderoj dhe Adën e VIP Travel. Mund ta gjeni në Instagram ju që doni tutoni si unë. E ndërkohë, nëse Princi do vinte sot, Ada, Alketa do ta shikon të sa mirë do zgjohesh. S'kam dyshim, fare. Me qofë se do vinte Princi sot, sot mua Princi do më hidhte në alçi. Osa originale këtë batute. Çfarë është talenti dhe përvoja në skenë? Albi ta ndërprem, ku e lam e çfarë tam? Po, çandjesia është ku ndërpritesh, ne s'ka problem. Doja thoja që Në shkollë edukimi do shkojmë të gjithë. Është shumë e vështirë për ta ritheksuar edhe një herë atë që bëri Aurela, fatikisht. Trupi, duke qenë se ka një gravitet tepër të madh, shumë i lëshuar, është shumë vështirë për të manevruar dhe për të manifestuar të llojin elegancë dhe finese. Dhe doja thoya lidhet me numrin. Jeta është gjendje dhe nëse nuk e jeton atë, je i vdekur në ekzistencë. Me di. Lidhet me ty. Do thoya që për mua është trishtim edhe gëzim i madh ta nisësh ditën me rrugë të pa asfaltuara deri diku dhe ta përfundosh me një artist kaq të qytetëruar sa ty. Faleminderit që je këtu. Dërsa juria do të votojë tani, dua t'ju rikujtoj që sonte në spektakël do të kemi një hyrje të re në cast. Do t'ja zbulojmë gjatë programit. Më jepni vlerësimin, ju lutem. Unë me që nuk pati shumë dancing, kishte jashtëzakonisht nga profesioni dhe me diu nuk ka dyshim që e bën mirë atë që bëri. Unë jam fideli i bindeve që kam për dancing, do jap një 5 të mirë. Shna kënaqe. Valbona. Se qeshin njerëzit, po kanë arsye të qeshin njerëzit, Berti, po nuk ka rëndësi. Tani... Se ato pikët tua nuk janë fare të rëndësishme, se jam unë me Albin këtu që regullojmë gjë. Oke, dekor. Ahu. 10 o me di se më knaqe. Duke qënë se unë kam bërë kontratë të përjetëshme me shpirtin dhe shpirtin e vërtet interpretativ, dhe me piruetat e shtrëmta, pa dyshi që unë dhe apë një 10 merituar. Bravo. Dhe me investatare të lartë 8.3 pik, ju konkuroni qiftin që aktualisht është ullur në fronin e mbretit. Faleminderit për emocionin dhe për interpretimin.